kaluar 558 ditë nga denoncimi me fakte i kësaj afere kriminale dhe ajo ende vazhdon. Sepse Edi Rama dhe larva i tij kanë kapur përfyti drejtsin. Si e justifikojnë ata 558 ditë të mos veprimit të spakut, që edhe sot e kësaj dite janë në hetime paraprake. Është e qartë për cilin do se ka një koordinim perfekt midis rilindjes dhe spakut, që të mbarojnë dhe të blien dhe të vidhen edhe zgjedhjet vendore e pastaj të dënojnë ndonjë bedel të dorës dytë për treguar që drejtësia e re vazhdon. A nuk vepruan kështu këta me ish ministrin edhe me ish drejtorin dhe deputetin? Denoncimet për ta u bën me fakte, me numra llogarie, 4 muaj para zgjedhjeve të përgjithshme. Por nuk ndërmor as i veprim, sepse duhet të blieshin me lek të inqeneratorve, votat e shqiptarve, duhet të blieshin mediat, duhet të blieshin sondazhet mashtruese në mënyrë që të përmbysej vullneti i popullit shqiptar për të patur një qeveri legjitime e cila ka vetëm qëllim të vjedhë dhe të shtyp popullin e Shqipërisë e cila ka vetëm një mision, shpopullimin dhe zhndrimin e Shqipërisë në një parajsë vetëm për mafjen, vetëm për të dhunshmit, vetëm për të fortut dhe në një ferë për trind dhe për të rejat e Shqipërisë që largohen çdo ditë duke rrezikuar jetën për Britani e kudo tjetër, a thuaj se jemi në vitin 90. Ndaj, jemi sot këtu dhe do të vimë përsëri, jo vetëm këtu, dhe do të shkojmë në çdo skenë krimi, sepse ato janë të shumë të në gjithë Shqipërinë, për të bërë të qartë gjithve se nuk do të shpëtojnë nga ndëshkimi. Për të bërë qartë gjithve se drejtësia është e popullit, nuk është atyre që duhet të ushtrojnë në emër të ti, në emër të kushtetutës, edhe në emër të ligjit. Për të bërë qartë se këto firma tashmë janë pronë e të gjithëve. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.